Sinonimi i BD-s këto 4-5 vitet fundit nuk është Talat Xhaferi, është Artan Grubi. Oste ishte BD-ja i sinqert, tu ishte Tavdon Artan Grubi, se është dita historike si flasim, a du të flasim ashtu në përbediumat. Po pse Grubi? Se është sinonimi i BD-s i sotme. Në çfarë kuptimi sinonim? Me kret kuptimet. Në çfarë kuptimi? Edhe ose duheshte dikush tjetë, ose është aq dita historike aq i madhe, duheshte lideri vet tjetë i pari i një qeveri si është një qeveria edhe dita edhe kret proceset historike. Ama du të toj se ato veç e përdorin veç për një propagand për fushatën zgjedhore. A pjanën qeter e dyta, zgjidhi i Talat Xhaferi, më duket për kret i kapacitet, i opcionet e mundshme në BD-n Rënda është matë mirë.